Πόλτσι. Βαλβολακθήμιτ, έρδι ουί. Σαμπούτσι. Να θουαϊ έμρινε περσονάζιτ σιπτάρ që të ka acaruar më shumë nga nervat dhe emrin e të preferuarit tënd nga të ftuarit e zemër Luana këtë sezon dhe arsyet pse. Këtë sezon, jo në përgjithësi. Këtë sezon. Po s'kam qenë nuk e tjerat. S'kam qenë. Që jam knaq ka qenë butrinti, me thënë drejtën. Qëndron. Është nipi, i sinqert. Po më, të fala drejt. Po si jam. Okej. Po çfarë them tjetër? Besi. Besi, na zbulo emrin e të ftuarit VIP, i cili të ka surprizuar për mirë, dhe emrin e të ftuarit që të ka dal nga e kundërta, që të ka surprizuar për keq në këtë sezon të zemër Luana. Thuje. Në këtë. Jo, e them seriosisht, nuk është çështja që më ka surprizuar për keq ose për mirë. Një që më ka surprizuar për mirë ka qenë... Ju s'ka bëmë vazhdo se put... Oke. Dhe puntata e parë, puntata e parë e zemër Luanës, Don Gjoni bashkë me Butrin Dimerit, jam surprizu sepse ka qenë puntat flakë fare. Po, super energi. Po ato që të kanë... Ma të ishtë ka dele kundër ta? Jo, dhe më dhenë, nuk është... Nuk është... Për gjithë portalit që të mos abuzojnë, dhe më dhenë... Ju e kundër ta, por kam pritur më shumë nga Ermali, Ermali Mamaqi, që s'ka më si gjo, kam pritur më shumë nga Ermali sa i përket showt, ose sa i përket, dhe më thënë, atmosferës emisionit, por Ermali nga aji që njihja unë, ishte bërë më serios se sa që kisha lonë herën e fundit. Duke që gjithmonë keni një gjë për të thënë njërë tjetëri. Duke, të shumë interesant mardrejt që kanë këtë dy bashkë me Ermali Mamaqi. Kanë baro, që anë dodi këtu? U knaqëm, kaluam mirë. Ne të pajtu, më uzure prapë. Kocër dhe pa thekës në i birë dhe ti. Dhe thekës në i birë.